prezentuar vetë në studim dhe vlerësim tematik gjysor që është mundur të realizohet këtë vit. I nderuar Zoti Presidenti i Republikës Zoti Meta, i nderuar Zoti Kryetari i Gjykatës së Lartë Zoti Lezeir Zeranjori, i nderuar Zoti Selita, i nderuar Kryetari i Gjykatave Administrative, i nderuar Zoti Nojkirsh, i nderuar shkëgjësi dhe pjesëmarrës tjerë nga trupa gjyqësore, nga trupa avokatore, në programet e asistencës sistemi drejtësisë në Republikën e Shqipërisë. Kam kënaqësinë dhe privilegjin që në praninë tuaj të konsideroj të hapura punimet e kësaj konference kombëtare mbi kozgjatjen e gjykimit administrativ në Republikën e Shqipërisë gjatë vitit 2016. Për të dytin vit radhazi, InfoChip ka matur dhe ka vlerësuar afatet e shqyrtimit gjyqësor dhe afatet e dorëzimit të vendimeve për të gjitha gjykatat administrative në Republikën e Shqipërisë, përfshirë gjykatën e apelit. InfoChip për herë të parë përfshiu në këtë vlerësim tematik të rëndësishëm edhe gjykatën e lartë, konkretisht kolegjin administrativ të kësaj gjykate, për periudhën 2-vjeçare 2015-2016, gjetjet e të cilit u shpallën në gusht të këtij viti nga InfoChip. Ato kanë caktuar një burë themeli në drejtim të vlerësimit të dhënave gjyqësore nga monitorues të pavarur, si për gjykatën e lartë, por edhe për gjykatat e tjera, duke përfaqësuar në këtë mënyrë një arritje edhe për shkak të rrethanave specifike që deri përpara reformës në drejtësi, gjykata e lartë ka qenë majë e piramidës gjyqësore dhe si e tillë ka qenë jashtë rrezës së mbulimit në vlerësime tematike edhe nga institucionet shtetërore. Ky vlerësim tematik që ne shpallim sot përfaqëson edhe të parin monitorim gjyqësor në kuadër të reformës në drejtësi, e cila ka tashmë ligjet e saj të miratuara, dhe që nga ana tjetër përball edhe mjaft sfida edhe probleme të cilat kërkojnë zgjidhje. Falë mbështetjes ofruar nga National Endowment for Democracy, NED, me sedinë në Washington DC, USA, SBA, InfoChip hap sot përpara aktorëve kryesorë të shtetit dhe vetë gjykatave mira të dhëna të analizuara të cilat ofrojnë një pamje të saktë të problematikës së vonesave në këtë sistem posaçëm gjyqësor. Kur flasim për drejtsinë administrative, afatet janë njëkohësisht mjeti dhe qëllimi për garantimin e të drejtave të qytetarëve dhe subjekteve private përballë shtetit dhe padrejtësisë që mund shkaktojë administrata e tij. Jashtë afateve nuk ka drejtësi administrative efektive. Afatet e shpejta në gjykim kanë qenë në thelb nevoja që diktoi edhe krijimin e këtij sistemi të posaçëm të gjykatave në vitin 2012. Ligji 49/2012 tashmë i ndryshuar u konsideruar që në kohën e miratimit të tij si një pararendës i reformës në drejtësi. Edhe pse sipas ligjeve të reja të reformës në drejtësi tashmë e aktivizuar, çdo gjykatë në Republikën e Shqipërisë nuk mund të ketë më pak se 7 gjyqtar, është një fakt i pamohueshëm se gjykatat administrative vuajnë sot një mungesë ekstreme të stafeve gjyqësore. Gjykata e lartë ka numrin më të vogël historik të gjyqtarëve në organikën e saj, në një kohë që numri i çështjeve që presin radhën për shqyrtim është shumë i madh. Gjykatat administrative të Shkodrës, Korçës, Gjirokastrës janë që prej fillimit të tyre me vetëm 2 gjyqtarë, në një kohë që duhet kishin qysh prej fillimit në fakt 4 të tillë. KLG, Këshilli Lartë Gjyqësor, është ende në pritje të ushtrimit funksioneve të tij, ku më e rëndësishme është emërimi i gjyqtarëve. Vendimarrja politike, siç ju e dini të gjithë, ende po vonon dhe është duke vonuar aktivizimin de facto të këtij organi shumë të rëndësishëm që do aktivizojë emërimet në gjyqësor. Nëse drejtësia e vonuar është drejtësi e munguar dhe mbi këtë bëhem dakord që të gjithë, vendimarrja e vonuar e kuvendit është edhe një premisë për një reformë në drejtësi të cënuar. Në tentativën për të bërë vetim janë lënë pas dore disa detyra po kaq të rëndësishme siç është shërbimi i drejtësisë në afat dhe me cilësi, dhe drejtësia nuk bie nga qielli, ajo bëhet nga trupa gjyqësore, në rastin konkret nga trupa gjyqësore e Republikës së Shqipërisë, të cilët sot duhen mungesa ekstreme dhe për cilat besoj se vetë gjyqtarët dhe kryetarët e gjykatave sot pranishëm do të kenë mundësi të flasin dhe ta afirmojnë vetë me gojën e tyre. Konflikti administrativ në Republikën e Shqipërisë, ku njëra palë është gjithmonë shteti, ka njohur rritje në këto vitet e fundit, në një kohë që trupa gjyqësore, sikurse e përmenda më sipër, mbetet e pamjaftueshme për ta zgjidhur atë brenda afateve që ka përcaktuar ligji përkatës. Ligji për gjykatën administrative përcakton 30 ditë kohë për shqyrtimin administrativ në apel, 90 ditë kohë për shqyrtimin administrativ në gjykatën e lartë, ndërkohë që sipas praktikës gjyqësore të deri tanishme, afati 30 ditor është
përcaktuar me analogji logjike edhe si një afat i arsyeshëm për shqyrtimin gjyqësor administrativ edhe në gjykatat e rreve gjyqësor, pra të shkallës së parë. Ligji ndërkohë cakton afatin 7 ditor për gjykatën administrative të rrethëve dhe për gjykatën administrative të apelit për dorëzimin e dosjeve të vendimuara me sekretari, si dhe afatin 10 ditor për kolegjin administrativ të gjykatës lart për të bërë dorëzimin e këtyre dosjeve në sekretarinë përkatëse. Sipas të dhënave që InfoChip do të prezantoj sot, pragu 30 ditor për mbylljen e shqyrtimit gjyqësor është kapur mesatarisht në vetëm 10% të çështjeve të vendimuara në vitin 2016, duke prolllogaritur të gjitha gjykatat administrative në vend të marra së bashku. Rezulton se vonesa mesatare në shqyrtimin gjyqësor administrativ në shkallë të parë për vitin 2016 ka qenë rreth 125 ditë, në apel 580 ditë, kurse në gjykatën e lartë 820 ditë. Lidhja shkaksore në këtë rast është shumë e qartë. Sa më pak trup gjyqësore të ketë në raport me fluksin e çështjeve që vendimojnë gjykatat, aq më të mëdha tentojnë të jenë edhe vonesat në shqyrtimin gjyqësor administrativ. Lajmi i mirë është që gjatë vitit 2016, vendimet administrative të gjykatave u dorëzuan më shpejt në sekretari, krahasuar me një vit më parë, duke kapur një kozgjatje mesatare në dorëzimin e tyre, diku rreth 5.8 ditë dhe në apel 9 ditë. Për të dalë në konkluzione solide për vitin 2016, InfoChip ka analizuar një për një të gjitha vendimet e sistemit të gjykatave administrative në Republikën e Shqipërisë dhe konkretisht 11.738 vendime nga 6 gjykatat e rrethëve, 4.738 vendime themeli të dhëna nga gjykata administrative gjatë vitit 2016, ndërkohë që për kolegjin administrativ të gjykatës së lartë, InfoChip analizoi 604 vendime përfundimtare në vitin 2016, si dhe 710 vendime përfundimtare të dhëna në vitin 2015. Në total, për të dalë në rezultate solide, janë analizuar 125.530 të dhëna gjyqësore për efekt të këtij monitorimi. Kjo përfaqëson ndoshta shifrën më të lartë të procesuar ndonjëherë në Shqipëri nga aktor brenda apo jashtë sistemit të drejtësisë apo gjykatave, në mënyrë që të dilet në konkluzione solide mbi performancën dhe efikasitetin e sistemit gjyqësor. Aktualisht, të dhënat e gjykatave në Republikën e Shqipërisë mbahen kryesisht në letër. Konvertimi i tyre në format digital që lejon rrjedhimisht përpunimin është në vetvete një arritje shkëlqyer, për cilën si përfaqësues i InfoChip kam kënaqësinë e posaçme për ta njohur edhe si një arritje në tërsi të aktorëve të shoqërisë civile në përpunimin e këtyre llojeve të dhënave. Shoqëria civile shqiptare ka një rol të rëndësishëm për të luajtur në këtë drejtim. Personalisht do kisha dashur që Kuvendi mos kishte qepur kostumet të ngushta lidhur me praninë e shoqërisë civile edhe në organet e reja të sistemit gjyqësor, padyshim që konflikti që u krijua midis gërmës dhe frymës ligjit, pra që nuk kuptonte pjesëmarrjen e shoqërisë civile në këto organe të reja, duhet ishte interpretuar më rigorozisht në favor të frymës ligjit. Megjithatë, nëse vullneti ekziston, shpresoj që pengesat pakapërcyeshme nuk ka, koha ka ardhur që të krijohet një sinergji e shëndetshme edhe racionale midis aktorëve serioz vendas dhe aktorëve të huaj që bashkëndojnë më mirë objektivat e punës tyre për rritjen dhe vlerësimin e eficiencës së gjyqësorit përmes metodave respektive të punës. Duke ju falendëruar edhe një herë për praninë tuaj në këtë aktivitet të rëndësishëm, kam kënaqësinë dhe privilegjin të ftoj Zotin Ilir Meta, Presidenti i Republikës së Shqipërisë, të adresoj të